Ka u sekrijuar në komisionet parlamentare për shkak të vendimit të shumicës së deputetëve demokrat për t'i penguar ato të zhvillohen në kushte normale, është bërë shkak që një pjesë e tyre të zhvillohen online ose të shtyhen për një ditë tjetër. Edhe pse nuk jemi në kushtet e fatkeqësisë natyrore apo masave të jashtëzakonshme, si në rastin e pandemisë së Covidit, disa nga komisionet parlamentare nga fizikisht janë mbledhur online për të diskutuar për projekt buxhetin për 2024, duke shmangur prezencën në sallë të deputetëve mbështetës të Sali Berishës dhe Gazmend Bardhit. Përballë kësaj situate, kryetari i grupit parlamentar të socialistëve Bledi Çuçi ka heshtur: "Sigurisht që jemi në një situatë e cila nuk ka ndodhur ndonjëherë në kuvendin e Shqipërisë. Pavarësisht fakteve se çfarë ngjarje kemi pasur në seancat plenare, këtu në këtë godinë nuk ka pasur tejkalime dhune. Jemi në kushtet e pamundësisë fizike për të zhvilluar mbledhje komisione. Tatim te komisioni do bëhet live te komisioni sigurisë kombëtare, të shikoni ball për ball deputetët që janë europian me deputetët e tjerë që janë pro-european. Imaginoti tani një grup parlamentar që mendon me taktika debatiku. Si do blokojnë rrugët, si do blokojnë dyert, si do shfyejnë karrige, si do hedhin erë karrige, si do vënë gjitse në ndenjset e deputetve. Pyetur nga Vision Plus se për cilën arsye është vendosur kalimi komisioneve parlamentare nga fizikisht në online dhe për sa kohë do të ndiqet kjo procedurë, zyra e shtypit deri më tani nuk ka një përgjigje. Ndini shumë mirë, e keni parë atje.